learningphrases.com. More information in the video description. Do të doja më shumë prerje 10-çe dhe 20-çe, ju lutem. Do të doja më shumë prerje 10-çe dhe 20-çe, ju lutem. Do të doja më shumë prerje 10-çe dhe 20-çe, ju lutem. A ke motra ose vlezër? A ke motra ose vlezër? A ke motra ose vlezër? Po, kam një motër dhe një vëlla. Po, kam një motër dhe një vëlla. Po, kam një motër dhe një vëlla. Vëlla im është 2 vite më i madh se mua. Vëlla im është 2 vite më i madh se mua. Vëlla im është 2 vite më i madh se mua. Ai punon në një firmë arkitekturore. Ai punon në një firmë arkitekturore. Ai punon në një firmë arkitekturore. Ai nuk jeton më me neve. Ai nuk jeton më me neve. Ai nuk jeton më me neve. Motra ime është 12 vjeçe. Motra ime është 12 vjeçe. Motra ime është 12 vjeçe. Ajo është në shkollën 9 vjeçare. Ajo është në shkollën 9 vjeçare. Ajo është në shkollën 9 vjeçare. E dashura ime ka një motër binjake. E dashura ime ka një motër binjake. E dashura ime ka një motër binjake. Ato ngjajnë shumë bashk dhe ndjekin të njëjtin universitet. Ato ngjajnë shumë bashk dhe ndjekin të njëjtin universitet. Ato ngjajnë shumë bashk dhe ndjekin të njëjtin universitet. Ata janë vëllezër binjak, por kanë personalitet shumë të ndryshëm. Ata janë vëllezër binjak, por kanë personalitet shumë të ndryshëm. Ata janë vëllezër binjak, por kanë personalitet shumë të ndryshëm. Përshëndetje. Doja të blija një buqet me lule. Përshëndetje.
Doja të blija një buqet me lule. Përshëndetje. Doja të blija një buqet me lule. I doni për dhurat apo për vete? I doni për dhurat apo për vete? I doni për dhurat apo për vete? I dua për dhurat për një zonjë të moshuar. I dua për dhurat për një zonjë të moshuar. I dua për dhurat për një zonjë të moshuar. Ka ndonjë lule të preferuar? Ka ndonjë lule të preferuar? Ka ndonjë lule të preferuar? Ajo i dashuron tulipanët. Ajo i dashuron tulipanët. Ajo i dashuron tulipanët. Fatkeqësisht, nuk është sezoni i tyre. Fatkeqësisht, nuk është sezoni i tyre. Fatkeqësisht, nuk është sezoni i tyre. Si thoni për një buqet me gladiola ose zambak të bardhë? Si thoni për një buqet me gladiola ose zambak të bardhë? Si thoni për një buqet me gladiola ose zambak të bardhë? Ose orkide janë shumë të bukura. Ose orkide janë shumë të bukura. Ose orkide janë shumë të bukura. O, sa e vështirë është të zgjedhësh. O, sa e vështirë është të zgjedhësh. O, sa e vështirë është të zgjedhësh. Të gjitha lulet tuaja janë shumë të bukura. Të gjitha lulet tuaja janë shumë të bukura. Të gjitha lulet tuaja janë shumë të bukura. Të ka ardhur posta në kutinë postare. Të ka ardhur posta në kutinë postare. Të ka ardhur posta në kutinë postare. Mund të më thoni ku ndodhet posta, ju lutem? Mund të më thoni ku ndodhet posta, ju lutem? Mund të më thoni ku ndodhet posta, ju lutem?
Doja të blija një pull, ju lutem. Doja të blija një pull, ju lutem. Doja të blija një pull, ju lutem. Postieri e sjell postën në mëngjes. Postieri e sjell postën në mëngjes. Postieri e sjell postën në mëngjes. Nuk ka ardhur asnjë letër për ty. Nuk ka ardhur asnjë letër për ty. Nuk ka ardhur asnjë letër për ty. Unë mora një kartolinë. Unë mora një kartolinë. Unë mora një kartolinë. Ka ndonjë pako për mua? Ka ndonjë pako për mua? Ka ndonjë pako për mua? Dua të nis një letër të certifikuar. Dua të nis një letër të certifikuar. Dua të nis një letër të certifikuar. Ky zarf është një faturë e energjisë elektrike. Ky zarf është një faturë e energjisë elektrike. Ky zarf është një faturë e energjisë elektrike. Çdo javë më vjen kjo gazetë me postë. Çdo javë më vjen kjo gazetë me postë. Çdo javë më vjen kjo gazetë me postë. Për të marrë një vizë, duhet të shkosh në ambasadë. Për të marrë një vizë, duhet të shkosh në ambasadë. Për të marrë një vizë, duhet të shkosh në ambasadë. Pasaporta jote duhet të jetë e vlefshme. Pasaporta jote duhet të jetë e vlefshme. Pasaporta jote duhet të jetë e vlefshme. Duhet të plotësosh një formular aplikimi. Duhet të plotësosh një formular aplikimi. Duhet të plotësosh një formular aplikimi. Duhet të kontrollosh listën e dokumenteve të nevojshme. Duhet të kontrollosh listën e dokumenteve të nevojshme. Duhet të kontrollosh listën e dokumenteve të nevojshme. Të duhet një ose dy fotografi për pasaport.
të duhet një ose dy fotografi për pasaport. Të duhet një ose dy fotografi për pasaport. Të duhet një ftesë nga vendi ku dëshiron të shkosh. Të duhet një ftesë nga vendi ku dëshiron të shkosh. Të duhet një ftesë nga vendi ku dëshiron të shkosh. Duhet të paraqitesh personalisht në ambasadë. Duhet të paraqitesh personalisht në ambasadë. Duhet të paraqitesh personalisht në ambasadë. Duhet të paguash për vizën. Duhet të paguash për vizën. Duhet të paguash për vizën. Sa herë në ditë i lani dhëmbët? Sa herë në ditë i lani dhëmbët? Sa herë në ditë i lani dhëmbët? Pas çdo vakti dhe para se të shtrihem për gjumë. Pas çdo vakti dhe para se të shtrihem për gjumë. Pas çdo vakti dhe para se të shtrihem për gjumë. Keni furçë dhe pas të dhëmbësh? Keni furçë dhe pas të dhëmbësh? Keni furçë dhe pas të dhëmbësh? Përdor një furçë elektrike. Përdor një furçë elektrike. Përdor një furçë elektrike. Kam dhimbje te kjo dhëmballa sa herë që kafshoj. Kam dhimbje te kjo dhëmballa sa herë që kafshoj. Kam dhimbje te kjo dhëmballa sa herë që kafshoj. Do ta heqim tartarin. Do ta heqim tartarin. Do ta heqim tartarin. Duhet të heqim dhëmballën e pjekurisë. Duhet të heqim dhëmballën e pjekurisë. Duhet të heqim dhëmballën e pjekurisë. Do ta mbush nga e para. Do ta mbush nga e para. Do ta mbush nga e para. Thyva një dhëmb kurash. Thyva një dhëmb kurash. Thyva një dhëmb kurash. Ne i blejmë frutat dhe perimet nga kamioni i fermerit. Ne i blejmë frutat dhe perimet nga kamioni i fermerit.
ne i blejmë frutat dhe perimet nga kamioni i fermerit. Mund të marrë 1 kile patate. Mund të marrë 1 kile patate. Mund të marrë 1 kile patate. Cilat janë perimet e tua të preferuara? Cilat janë perimet e tua të preferuara? Cilat janë perimet e tua të preferuara? Un haj perime në çdo vakt. Un haj perime në çdo vakt. Un haj perime në çdo vakt. Sa kushton një avokado? Sa kushton një avokado? Sa kushton një avokado? Në kopsht ka karrota, presh dhe lule lakër. Në kopsht ka karrota, presh dhe lule lakër. Në kopsht ka karrota, presh dhe lule lakër. I ha frutat ti? I ha frutat ti? I ha frutat ti? Po, un haj shumë fruta, sidomos banane. Po, un haj shumë fruta, sidomos banane. Po, un haj shumë fruta, sidomos banane. Un pi një gotë lëng portokalli të freskët çdo mëngjes. Un pi një gotë lëng portokalli të freskët çdo mëngjes. Un pi një gotë lëng portokalli të freskët çdo mëngjes. Më jep 2 moll, 2 dardha dhe 500 gram qershi. Më jep 2 moll, 2 dardha dhe 500 gram qershi. Më jep 2 moll, 2 dardha dhe 500 gram qershi. Kioskat e para të gazetave u shfaqën në Paris në vitin 1857. Kioskat e para të gazetave u shfaqën në Paris në vitin 1857. Kioskat e para të gazetave u shfaqën në Paris në vitin 1857. Figaroja është gazeta e përditshme më e vjetër në Francë. Figaroja është gazeta e përditshme më e vjetër në Francë.
Figaro-ja është gazeta e politikshme më e vjetër në Francë. Në Paris, mund të gjesh gazeta në çdo gjuhë. Në Paris, mund të gjesh gazeta në çdo gjuhë. Në Paris, mund të gjesh gazeta në çdo gjuhë. Un kam për abonim javor në një revistë gatimi. Un kam për abonim javor në një revistë gatimi. Un kam për abonim javor në një revistë gatimi. I lexon rregullisht gazetat? I lexon rregullisht gazetat? I lexon rregullisht gazetat? Un lexoj gazeta franceze, angleze, gjermane dhe spanjolle. Un lexoj gazeta franceze, angleze, gjermane dhe spanjolle. Un lexoj gazeta franceze, angleze, gjermane dhe spanjolle. Motra ime blen çdo muaj një revistë udhëtimesh. Motra ime blen çdo muaj një revistë udhëtimesh. Motra ime blen çdo muaj një revistë udhëtimesh. Mendoj se ka jashtëzakonisht shumë revista mode. Mendoj se ka jashtëzakonisht shumë revista mode. Mendoj se ka jashtëzakonisht shumë revista mode. Më falni, mund të më thoni se ku ndodhet stacioni i trenit, ju lutem. Më falni, mund të më thoni se ku ndodhet stacioni i trenit, ju lutem. Më falni, mund të më thoni se ku ndodhet stacioni i trenit, ju lutem. Dua një bilet për në Marsej, ju lutem. Dua një bilet për në Marsej, ju lutem. Dua një bilet për në Marsej, ju lutem. A ka tren me shpejtësi të lartë për në Lyon sonte? A ka tren me shpejtësi të lartë për në Lyon sonte? A ka tren me shpejtësi të lartë për në Lyon sonte? Treni do të niset nga platforma 4. Treni do të niset nga platforma 4. Treni do të niset nga platforma 4. Treni për në Paris është 30 minuta me vonesë.
Treni për në Paris është 30 minuta me vënesë. Treni për në Paris është 30 minuta me vënesë. I dashuri im do të vi sot në 20:30 me trenin me shpejtësi të lartë. I dashuri im do të vi sot në 20:30 me trenin me shpejtësi të lartë. I dashuri im do të vi sot në 20:30 me trenin me shpejtësi të lartë. Numri i platformës shkruhet në skedul për nisjet dhe mbërritjet. Numri i platformës shkruhet në skedul për nisjet dhe mbërritjet. Numri i platformës shkruhet në skedul për nisjet dhe mbërritjet. Duhet të vulosni biletën para se të hipni në tren. Duhet të vulosni biletën para se të hipni në tren. Duhet të vulosni biletën para se të hipni në tren. Treni me shpejtësi të lartë për në Bordeaux është plot. Treni me shpejtësi të lartë për në Bordeaux është plot. Treni me shpejtësi të lartë për në Bordeaux është plot. Ka gjithnjë më pak trena që udhëtojnë natën në Francë. Ka gjithnjë më pak trena që udhëtojnë natën në Francë. Ka gjithnjë më pak trena që udhëtojnë natën në Francë. Përshëndetje. Doja një taksi, ju lutem. Përshëndetje. Doja një taksi, ju lutem. Përshëndetje. Doja një taksi, ju lutem. Sigurisht. Cila është adresa juaj? Sigurisht. Cila është adresa juaj? Sigurisht. Cila është adresa juaj? Cili është destinacioni juaj? Cili është destinacioni juaj? Cili është destinacioni juaj? Dëshironi një taksi më njëherë? Dëshironi një taksi më njëherë? Dëshironi një taksi më njëherë? Jo, për nesër në mëngjes, në 6:30. Jo, për nesër në mëngjes, në 6:30. Jo, për nesër në mëngjes, në 6:30. Shumë mirë. Sa është numri juaj i telefonit?
Shumë mirë. Sa është numri juaj i telefonit? Shumë mirë. Sa është numri juaj i telefonit? Një minutë. Ju lutem. Një minutë. Ju lutem. Një minutë. Ju lutem. Taksia juaj do të jetë një Renault Scenic, gri me targë numër 219CU75. Taksia juaj do të jetë një Renault Scenic, gri me targë numër 219CU75. Taksia juaj do të jetë një Renault Scenic, gri me targë numër 219CU75. Faleminderit. Miru pafshi. Faleminderit. Miru pafshi. Faleminderit. Miru pafshi. Përshëndetje. Çfarë dëshironi për të pirë? Përshëndetje. Çfarë dëshironi për të pirë? Përshëndetje. Çfarë dëshironi për të pirë? Unë dua një kafe. Unë dua një kafe. Unë dua një kafe. Ndërsa unë do të marrë një lëngë portokalli. Ndërsa unë do të marrë një lëngë portokalli. Ndërsa unë do të marrë një lëngë portokalli. Keni ëmbëlsira? Keni ëmbëlsira? Keni ëmbëlsira? Ndoshta do t'ju interesoj keku ynë me mollë ose krem karameli. Ndoshta do t'ju interesoj keku ynë me mollë ose krem karameli. Ndoshta do t'ju interesoj keku ynë me mollë ose krem karameli. Po marr krem karamelin. Po marr krem karamelin. Po marr krem karamelin. Ndërsa unë dua një sandwich, një sandwich me salam dhe gjalp, nëse është i mundur. Ndërsa unë dua një sandwich, një sandwich me salam dhe gjalp, nëse është i mundur. Ndërsa unë dua një sandwich, një sandwich me salam dhe gjalp,
nëse është e mundur. Sigurisht, zotri. Sigurisht, zotri. Sigurisht, zotri. Atëherë, morët një kafe, një lëngë portokalli, një krem karamel dhe një parizien. Atëherë, morët një kafe, një lëngë portokalli, një krem karamel dhe një parizien. Atëherë, morët një kafe, një lëngë portokalli, një krem karamel dhe një parizien. Faturën ju lutem. Faturën ju lutem. Faturën ju lutem. Përshëndetje. Dua të marr një makinë me qira. Përshëndetje. Dua të marr një makinë me qira. Përshëndetje. Dua të marr një makinë me qira. Dua të marr një makinë me qira për tërë ditën. Dua të marr një makinë me qira për tërë ditën. Dua të marr një makinë me qira për tërë ditën. Sa kushton të marrësh një makinë me qira për një javë? Sa kushton të marrësh një makinë me qira për një javë? Sa kushton të marrësh një makinë me qira për një javë? Çfarë modele makinash keni? Çfarë modele makinash keni? Çfarë modele makinash keni? Dua të marr me qira një furgon. Dua të marr me qira një furgon. Dua të marr me qira një furgon.